medaljen e artë e presim familjen që rimaj. Diari, Tedi dhe Erkandi, mirë se vini. Ku jemi? Ku je? Prap shuti je. Hajde bëjmë toke. Çakim ku që ke thot ti. Erkandi, Erkandi si je? Tedi, ti je rritur shumë. Vera e fundit që kemi qenë bashkë ne. Hajde bëjmë këtu. Po ajo çfarë është që varet të qafa? Shqiponja me medaljen. Është shqiponja me medaljen? Po shif. Si të qojmi në të për ta treguar, o zemër, ja të regojmë tua, ha? Kush e fitoj këtë medalje? Kush e ka? Erkandi. Erkandi, ha? Po. Kampioni madhe, ja? Po. Sa i madhe është? Po. Po. Shumë? Po. Po? Po. Edhe që ka qenë aty edhe e ka fituar. Por që përri që fitoj? Edhe në shtytja s'ka fituar. Në shputjes se ka fituar, kur natën, kur e bërja i, e fitoj. E fitoj, e? E, a një duar të titje për babin, për babin, për kampionin. Erkan, 20 vite, 2002-2022, një shpërblim, besoj, bas dy dekadave, i pritur prej teje kjo çmim. Po, kam bërë 3 vite shumë, faktikisht. Dhe ka qenë një periudhë, një sezon i ngarku me gara, që nga Olimpiada vitit tjetër, botërori, dhe në total kemi bërë gati 10 gara. Dhe kemi bërë shumë aktivitete që nga shtatori. Para një muaj, faktikisht, bërë me kampionatin kombëtar dhe kësha një super form. Po pastaj pata disa dhimje muskulare, disa këshu, dhe kalova një fazë, dhe me thonë, me dhimje dhe këshu, po... Pastaj kjo gara shkoj shumë mirë, edhe pse jo në formën ti më të mirë. Edhe pse jo në formën më të mirë, që besoj këto dhimbjet i ndjeni gjithë si familje, Tedi. Pa tjetër, pa tjetër. Si është situata në shpikur, nuk përshkojnë gjërat ashtu si që duhet, të shumë rëndësishme që të gëzosh ato performancën e duhur. Êshtë vërtet, është dinamike, është shumë emocionuese. Gënjej nëse them është e letë, është edhe vështirë, sepse nga vetë, jo vetëm nga ana fizike ka rëndësi dhe nga ana psikologike, sepse jo gjithmonë është humori për të shkuar në stërvitje, sepse është edhe sport i rëndë, këtë bësh me hekra, nuk është, s'ka shumë argëtim, po nga një herë shkoj me dhune diari në stërvitje, i ndjekim santa stërvitore, mundohemi ta t'japim sa më shumë emocione pozitive, moral pozitiv. Edhe kështu kalojnë ato momentet, po edhe ti vetë besoj ke stresin. O, më shumë se gjithë besoj. Më shumë se vetë Erkandi? Jo, më shumë se Erkandi, po nga pjestarët e tjeme që jemi unë dhe diari pjestarë të familjes gjithë kohës, 24-7, normalisht që si të mirat, si gjërat e fështira, i diskutojmë direkt me njëri tjetërin. Qari the për shumë në të situatë fështirë, Dani? Ishte problemi peshë, faktikisht kështë e mëra 5 kg nga pesha. Duhet të bje. Po, dhe po bëte humora, do bishë, do bishë, më thë mu nga peshe. Se më duke se do bishë, më thë mu. Se e ki marë pak si letë. Po të vindë në setë. E ki marë pak si letë, po. Po e shëta të shofi, thash, nuk e dje, do bje, do bje, po pa shofim. Ajte, në djetë gjithë si familje. Do, kjo që... U bë pak humoristike kjo puna peshë, faktikisht. Se kishim, nga dy afrë para, që isha pak ma shumë peshë. Se ne si s'dite kemi me peshë, dhe unë këtë vitë kam nëshu peshën, kam nëshu kategorinë dhe kam rra gati 10 kg nga pesha. Dhe isha gati 4,7 kg nga 10 ditë për para. Dhe ishte pak si pa imaginus me kate si dojhesh, është ti dhe më thanë të to, vëtën. Edhe dëmtimi ishte, dhe më thanë, edhe kjo, edhe dëmtimi edhe pesha si doja arrish, dhe më thanë. Po, me vullnet dhe me sakrifica, me gjitha, dhe më thanë, mendoj që kur ke punu shumë një periudhë gjatë, dhe mu më majtë ajo stërvitja e ngarkesa që kësha bërë disa mujë, për disa mujë rështë, edhe pse kësha dhimje e këshu dhe më thane nëzorat, garen dhe gjithë mundin e djetë që kësha bërë për shumë ko. Pasi pata një sezon shumë mirë nga botërori, pasi disave mund t'i duke të dhe fatat dhe befasi, dhe më thane disa gazetarë që nuk ka një hori, por në botërori që e 3 kg nga vendi parë në botë, ma nuk është e që ti dalësh kampion e Europë, dhe më në që se je në botëror, 3 kg nga vetë nga kampioni botës, dhe më thanë në Europë janë është normalisht dalësh kampion e Europë. Po me kë e kishe këtë kunjin, këtë...
qef mbetjen, po them, jo, me kë. Jo, qef mbetja është se ke punu për shembull 20 vite dhe ke marrë 20 vite medalje dhe disa dojnë me, sikur dole me fat në duke, sikur. Po me fat për gjithi, kampion Europë, du dole kampion Shqipëri, ose. Ma në është, ketë bashkë luftash me gjithë Europën, dhe më thanë edhe të punosh për 20 vite, jo, dakord, kur kam dole kampion Europë për herë të parë, 14 vjeç ka pas diskutime, jo, mos e gjithë gjithë fjetat të Europës, mos s'kan qenë gjithë, mos kështu, pastaj herën e dytë, pastaj kanë ta diskutime, në këtë si që i bajmë... Po pse duhet gjejmë pa tjetër, neve? Gjejmë, dhe më nështë... Edhe mështemi krenar për sportistët tanë, për sportistët tanë. Të pak të këtë pjesë kemi, jo vetëm pa lekë, po me gjithë zemër mund të adhurojmë. Dhe për të mbritur të pjesa e shpërblimeve, ka filluar kë mirë trajtimi, pagesat në kohë, për kampionët. Ne, sportistët elitarë, akoma kemi shpërblimet e vitit tjetër pa marrë. Në diskutojme të atë ministrisë që flasim... Të 2021-shit, po thua? Po, të 2021-shit, po presim shpërblimet e 2021-shit. Në thanë, mu si sportistë, që i flamë mujë, nuk më interesojnë problemi fondeve, ka fonde, s'ka fonde, ka lek, s'ka lek. Mu më interesojnë që i flamë mujë në shqiptarë dhe normalisht për punën që i bëjë, dojë shpërblim. Ka që në 2021-shit që ne presim, në më thanë, dhe në thonë, për të di që flasim me ato, në thonë, sot nesë, sot nesë, sot nesë. Në këto diskutime jemi, sot nesë, sot nesë, dhe më thonë. Në po presim sot nesë. Ndërkohë që çmimi, çmimi... Jo për këtë, tashi. Jo, marr vesh. Po flasim për vitin tjetër. Për të kaluarin. Po presim për vitin tjetër dhe shpresoj që të vënë pak lëvizje, domethënë, sepse gjithë brezat e ri që shohin, nëse shohin një sportist. Ai ta rregulloi një çik më vakt, vazhdo ti, s'ka problem. Nëse shohin një sportist që ka punuar 20 vite. Dhe arrin një titull evropian dhe botëror, atëherë normalisht nëse një prind do më çuaj fëmin në sport. Dhe e shef që se sa e vështirë është, sepse po të duhet të çosh fëmin në sport do investosh 15 vjet, 20 vjet. Patjetër. Më kupton dhe pastaj ti pret 2 vjet për të marrë problemin e vitit tjetër, i bie pak si nuk arrit të kuptoj domethënë, sepse edhe ligji për sportin që kanë bërë, sepse shqiptarët tonë që quhen flamurin grek, në Greqi ishin gjithë me grada, kampion Europë ishin me gradat graduar dhe janë prapë. Taku me një sportist tonë Gim Xhelili në tashin kampionat evropian. Edhe ishte që në 1995 një gradu me gradë major në ushtrinë greke. Ne që qëmë flamurin shqiptarë, ne kemi me ligjë të punësohemi në Ministrinë e Mbrojtjes, po se Ministrinë e Mbrojtjes, po se ku do punësohemi unë nuk e di, pasi kërkesë kemi bënë. Po akoma nuk ka ndodhur këto. Jo vetëm se nuk ka ndodhur, por ligji e parashikon. Për shembull, rasti im konkret, unë kam bërë kërkesë që të punësohemi në Ministrinë e Mbrojtjes dhe thotë që nuk parashikohet për sportistë elitarë, kur ligji e parashikon vetë. Në momentin që arrin një titull, kampion Europë, kampion bote, medalist, Manuel nuk funksionon ligji. Federata, ministria në rastin konkret nuk ndërhyn të bëjnë këtë presion për ju? Po ndërhyn ato thjesht kanë bërë një shkresë. Ministria çon përcjell ministrinë përkatshme dhe kaq, domethënë nuk ka lëvizshmëri më tepër. Domethënë dhe pse ligji e parashikon? E kanë bërë me ligj. Por duhet të jetë saktësuar se në momentin që një sportist italian ose gjerman ose grek fiton një titull, një medalje, është e parë para caktuar që do fitosh një medalje dhe shkosh me filan grad. Kurse këtu nuk është e para caktuar, do të thonë, je sportist elitar, është çështje pastaj se ku do ai drejtues i ministrisë. Pra, ekziston mundësia nga pikpamja ligjore për çështje interpretimi. Ma, gjitha kjo, domethënë, lodhje dhe qof lamurin shqiptar, gjitha pastaj dhe normalisht do të jetë pjesa gëzimit, po pastaj s'lajnë më gëzuar, kupton? Në pavarësisht se ka ka sensin e humorit edhe mundohet ta përballoj me qeshura, por në fakt është një gjë që vlen për të ngritur zëri dhe për të. Jo, do ta ngrejmë zërin, do ta ngrejmë shumë bilis, sepse unë nuk jam, domethënë kam 20 vjet që marr medalje dhe nuk ndihemi shpërblim, pra çka kemi marr. Kur një kohë që shohim që njerëz që në Shqipëri që s'kan bërë gjë për Shqipërinë dhe janë shumë më tepër shpërblim, shumë më tepër, domethënë pa bën asgjë. Dhe ne që quajmë flamurin shqiptar, kur vjen puna bëjmë kërkesë për punësim që na takon me ligj dhe marrim një përgjigje negative ose në përkëmbë nuk marrim shpërblimet që na takojnë. Dhe unë do çoj zanin normalisht sepse siç e kam çuar zanin edhe herë tjera, as më intereson as politikat as gjëra, do thonë unë jam përfaqësues i flamurit shqiptar dhe s'më intereson hiç politikat. Dhe unë jam përfaqësues i flamurit shqiptar. Kjo është për mua gjëra. Dhe me ato foto me flamurin shqiptar, me fanellën ton habite i diari që shkonte aty ndërsa ti flisje shkonte edhe të lëvizën në për studio edhe diari ne kemi parë këshu me shtanga ka qef sportin, ka qef vrapin ke qef sportin ti? Ka qef shtangen, i ka gjitha sportet i ka qef
Dhe atë ditë unë garova në grupin B, faktikisht. Ishte vetë strategjia që unë të bësha më të mirën pasi isha i dëmtuar dhe doja të garoja të jepsha maksimumin tim në grupin B. Dhe kur marroj garën, më tha, babi ti nuk mund, më tha. Dhe thotë, babi, po kemi garën mas ditë, do marrojnë gjitha grupet dhe aty do ndahen medalje. Edhe ky po qate. Dhe i thashë, po mos qaj, i thashë, do kemi mas dite, se mas dite dalin me ato rezultate përfundimtare, pastaj kur e pavi që i mora medalje arit, aty pastaj vetëm nga atë vrapa aty në për skenë dhe festote nga qefi që... Cindy, cilat janë ato emocionet, si ta bën zemra në ato momente kur sigurisht është shpërblimi i punës, kampion e Europe, po ke edhe kampionin... Faktikisht u emocionova shumë bjeta me fanë drejten, pasi momentin që lollë shkon shtëpi, nusja, djali dhe unë kur s'kam mundësi me zjarë djalin me lujt, dhe më thanë, këto dy e përjetojnë ma shumë atë pjesën e stërvigjes. Sepse unë shkoj stërvigje vi i lollë, nështë s'kam nervas me komuniku me grunas, me fëmin, sepse s'kam... Kur je i lollë, do me zjarë fëmin me lujt, s'ke, më kutenë dhe... Këto dy i përjetojnë emocionën e çdo ditë dhe djali kur unë lollë në stërvigje vjen e më rokë dhe babi ta hesh lollën. Edhe atë ditë kur më thatë, babi, po ti thatë nuk mundë dhe, po për ti të fashë mas ditë të marojnë gjitha grupet dhe aty kur u gëzuin normalisht sepse gjitha jo fitore dhe të shpallash kampion e Europës, sepse po flasim për gjithë Europën, normalisht që është një emocion shumë i veçantë, si për mu, si për nuse, si për djalin dhe për prindërit e familjen e përgjithë, domethënë kjo është një arritje fantastike, edhe emocionet që unë shoh tek njerëzit që më takojnë çdo ditë dhe njerëz që më respektojnë rrugës dhe njerëz që më thanë se s'kam pas kontakt ndoshta më përpara dhe janë të emocionuar vetëm për fitimin e një titulli kampion Europe, kjo të shtyn dhe të motivon që të arrish. Sepse ka momente që lodhemi dieta dhe ka momente që nuk ke asnjëherë futesh në palestër, domethënë sepse ka lodhje edhe kështu. Patjetër. Po, domethënë këto njerëz që të urojnë dhe emocionohen dhe ti je shef lumturinë, sepse dallon lumturinë tjetrit në emocionet e fytyrës, të gjitha është motiv. Motiv, patjetër. Kur shef që ke gëzuar shumë njerëz. Por ka një urim që ka munguar për ty në këtë medalje. Po ka një urim që ka munguar dhe unë faktikisht dhe babai për shumë vite më ka njek në stërvitje dhe ka kanë çdo ditë prezent në stërvitje dhe siç e thash, një prind investon shumë tek fëmia. Dhe duhen shumë vite investim, si nga nëna dhe nga babai për të arritë një medalje për Shqipërinë. Dhe një pjesë shumë e rëndësishme është babai im që nuk jeton më dhe nëna ime, që kanë investuar për shumë vite tek unë, sepse siç dihet, në Shqipëri poshtë patën mbështetjen e familjes të prindëve, më thonë shteti është inekzistent tek pjesa deri tek arritja e rezultatit. Sepse këtu thonë shpërblimet janë shumë të mira, dakor, shpërblimet janë shumë të mira, po duhen 15 vite punë për shkuar deri atje. Si shkosh deri aty? Sepse është një rrugë shumë e gjatë për shkuar tek kampioni i Europës dhe tek kampioni i botës. Nuk është se ti mundesh për një vit të shkosh tek kampioni i Europës ose kampioni i botës. Duhen 15 vite, 20 vite punë për të arritur deri atje. Dhe familja ime ka qenë në mbështetje, domethënë babai që nuk jeton dhe nëna ime kanë qenë mbështetje për të arritur ku kam arritur këtu, plus edhe se për të qenë kampion mbi dhe duhen shumë njerëz të mbështesin. Dëgjoj rastin ti falenderoj gjithë ato njerëz që trajnerin tim dhe gjithë ato njerëz që mund kanë ndaj mi kok dhe vazhdojnë, domethënë edhe nusja, djali, njerëz të tjerë. Po për të, çfarë do thosha? Po për të din çfarë mund të thuash? Për gjithë mbështetjen që kanë. Po ne kemi fiks 5 vite se u bë djali 5 vjeç dhe gjatë kësaj periudhe, domethënë është mësu, nuk është e kollaj të jesh nusja një sportisti sepse ka regjimin e vet, ka orarin e ushqimit, ka orarin e rregullit, domethënë gjitha këto dhe në familjen tonë ka taku tetit me sakrifiku, sepse për pas një familje, për të rritë fëmijë, domethënë njëri nga qiti duhet të sakrifikojë. Dhe ne në momentin që kemi vendosur, domethënë që u bëmë me diarin edhe gjitha, domethënë u ditë që njëri nga ne do të sakrifikojë domethënë pjesën e karrierës, domethënë dhe unë luftova për të arritur në karrierë dhe tetë gradualisht po marrën edhe masterin gjitha këto, po pak domethënë i ka qelluar më shumë në arkesë për këtë pjesë domethënë. Sepse dihet se si siç dihet gjithë nëna shqiptare dhe gjithë kanë në arkesë në familje. Të jemi realistë domethënë për pjesën e dhe gjithë për kushtimit familjar gjithë. Jo, rëndësishmë është që ti e di paktën. Në je. Po, ti jesh kampion e Europës dhe mos ta dish punën e tjetrit, domethënë s'ka kuptim. Do ta dish punën e nusës paktën. Ai do pak të bjeta, të lutem mund ndihmoj një çik. Këtë tabelën jepja mamit edhe këtë jepja babit. Ti bëjmë një lojë natyrë të dyve? Jepja një çik. Hajde, do vishtu të muati?
bëjmë një lojë neve atyre të dyve, se kanë tatë vele të dora dhe duhet përgjigjen me po edhe me jo. Ka cila është shpreja që Erkandi nuk do t'ja thua shkur për para një gare. Na përgjigjen. Ka një shpreje? Ka një shpreje që Erkandi nuk do t'ja thuash për para një gare? Po, apo jo njerë? Përgjigju dhe ti Erkandi, ja përgjigju njerë, po, apo jo? Po, tani, cila është e zbulon të ti? Në fakt, për para garave, ose më mirë të them një javë, për para gare, unë nuk duhet të përmënd as një farë shqetësimi, që të dhe shqetësimi më i vogël. Që familjar? Familjar, apo shëndetësor, apo psikologjik, ja. Fare? Ja. Unë duhet të gjej mënyrën e zgjidhjes pa tjetër me familjarët e Erkandit, familjarët e mi, që s'na lënë kur vetëm, por Erkandit duhet ketë fokusin vetëm tek gara. Pas garës, pa tjetër, gjitha i zgjidhim. Prandaj ikut me pushime juve? Pas garës, që të regulojnë mardhënjet. E vërtet, o? Okej. Ka një veprim proces që ndalohet gjatë regjimit përgatitor për para një gare që Tedi e urren? Një sjellje, një veprim, një... Po, apo jo? Ja, një sekund, Tedi, tabela jote ishte? Po, ta thot e rëtë tipa. Mendoj që është kjo pjesa e narkesës, normalisht, sepse përsa ko je në një aktivitet që do arrish një rezultat, nuk rri normalisht, nuk rri lirëshë, me do të fokusohesh e lëkshu dhe je angazhum të kajo pjesa, sepse dhije që gjithë sportistët e litarë në botë, ose gjithë sportistët e nivellit lartë, për ju në përgatit ose të garsë nuk rri në shpi. A në shkojmë vetëm fundjavë, ose në janë grumullim. Më thënë momenti kur më thot do iki. Pjesa që unë më te për rri, pjesën e përgatit e të garsëve rri, nuk rri në shpi, rri në grumullim, periudën e përgatitjes. Qartë. Kjo mund t'jesë një pjesë që ndikon, dhe më dhanë, tek mungesa e... që mund t'a ndjenë djali dhe nusja kjo, dhe më dhanë, kjo mund t'jesë. A i veprimi si ishte që qanë? Tani, po da një djari është rritur, në fakte, dhe është më ndryshe, po kur ishte i vogël, ndjeja shumë mungesën, se jo qanë, të jo ndo një temperaturë, e këshu, ndjeja, vërtet ndjeja shumë. Po tani që u rritu bë shok me mua dhe rrim bashkë, nuk me lë vetëm, kur i kërë kam dy pa tjetë. Ka shokën, mama, tani. Medaljet dhe kupat në shtëpi nuk duhet t'i zërë pluhuri, pastrohen qdo ditë. Po, apo jo? Qdo ditë, jo. Qdo ditë, jo. Jo, kendo një kërkes shumë specifike për drejtimin atyre, ose ndoshta dhe vetë. Jo, për ato janë zakonisht kujdesurat pastra këshu, po thjesht për pjesën time si sportist, është ke pjesa që, si që thash për parë, nuk është e letë të jesh bashkëshorët e një sportisti, pasi është dreka, darka, urari, tesha, gjitha këto për kujdesja. Po pëse më gjitha këto i bënd të edi? Po, normal. Qa thua ti? Po. Jo, se më kuptoj që janë domozdoshme, të rëndësishme, pa tjetër, po mendoj që si domozet e pjesa ushimit, njerë mund t'jesh me rakli vetë kur je sportist. Për gramaturën, si gatuhet me kështu pashtu. U bëmë profesionistë. Pasi unë është edhe lodhja asë tre vitit, e shumë nuk arrinë pasaj të kujdesesh për pjesën e të tjerat. Normalisht kujdeset Tedi, kjo është ecim, ec familja së bashku. Po, po, e qartë, e kuptoj kjo. Gjeloz, gjeloze, sa her jemi në për evente, nuk janë dajmë sytë njëri tjetrit. Po, të dy. Qa ndodhë, kush është më... Kush është më, unë më dhe që është... Tedi, është ka pjesi më... Po se edhe vëmëndja është më madhe të Erkandin, qdo event që shkojmë bajmë në Top Fest, Top Fest i fundit, kur ishim sa po ishim fejuar bashkë, edhe pa tjetër vinin gjithë dhe i flisin, okej, më prezenton të, po dashamirësia ishte më madhe normal ndaj Erkandit, edhe unë që rria më duke i vetja këshu si vetëm, gjithmonë me përqafime të rëtandit, po, e ndjeja. Vjeta, jo vetëm të përgjitha aktivitete që kemi, nuk lekun vetëm. Mirë, gjë e mirë, o, jeni të dy bashkë në kohës, apo jo? Po, po, gjë e mirë, gjë e mirë. Po, e ndryshë më deshe. Po, edhe ti gjëvozë, edhe ti u përgjigje. Po, po. Se ti vletë për sjellin të ndë. Po, them që dashuria ka pjesë dhe gjelozinë, që
është normale që të ditë kemi edhe dashurinë edhe gjelozinë, është pjesë e dashurisë. Kam bajtur një herë të vetë me hudhër në një vënd sekret gjatë garës për syrin e keqë. Qëra pe atlete, ku di unë, diçka uniformë? Jo, beson të këto? Jo, unë, me thënë drejtën, nuk i besoj këtyre gjëra, sepse besoj në Zot. Në momentin që unë përgatitem për një aktivitet, domethënë, mendoj që çdo gjë është e shkruar. Dhe ato që për shembull që vijnë zakonisht ato që xherrin fallë kështu, nuk i preferoj kështu. Sepse më pëlqen që jeta të jetë pak surprizë, nëse ti do të ta zbulosh se çfarë do ndodhë, atje çka kuptimi ka, nëse ne do të dimë se çfarë do ndodhë, masa kove, do të dimë gjithë gjërat, atje çka kuptimi ka, domethënë edhe jeta, domethënë ti jetë pak surprizë çdo gjë. Kështu që s'ka nevojë as për si të tegje, as për asnjë gjë. O djarë, sa po e shijon këtë studio. Sa po shijon këtë studio. Qa është të fotografia aty? Hajde këtu me bitë. Po shikon babin? Po shikoj babin, mamin edhe unë. Mami edhe ti, të tre bashkë. Do bëhesh sportisti? Po. Kurse këto dy janë, këto janë Erkondi me mamin. Erkondi me mamin. Babi ti thosh kemi në emër neve, Erkondi. Mami, jo, ky babi është shumë i fortë, kuptohet, sa është kampion. Po në shtëpi kush është më i fortë, ama kush mendon ti që është më i fortë? Babi. Se dhe mami një. Se, kush të manë hopa të përshonë, kur jeni kështu gjithë kohës bashkë, këto? Po, jo mami, po babi, se po, kër unë e roku, edhe zdi që kësë së di. Në nga di, ka po se di. Ka mendje, se ka mendje vetëm të hopa. Se ka mendje vetëm të mbaj hopa. E kjo e ka mendje vetëm po, s'ka rëndësi se kushe mban nga ana tjetër. La marim edhe njerë këtë medaljen? Po. Këndonë një këngë ti? Për shumë të shukur, luan Shqipëria, ja si sot, për shumë. Gjamadani via via. Po, kështë e kam bërë unë? Si e ke bërë? Gjamadani via via, për se ka bërë. Si ti bërë Shqiponjën atë ti, bërë një Shqiponjën? Po, pasaj si vazhdo në Gjamadani via via? O, shko së të rrë. Njëherë, së di se kam paka hira dhe... Në e marve është, po, atë pjesën e titi, ku, që e zi? Pasaj si bërë? Ku, që e zi? Ohej! Edhe Gjamadani, edhe këta Erkondi, se kjo është e jotja dhe dëshiroj veç suksese në vijim, me sa më pak kosto edhe për familje nga Gjanëm Tania keni marrë dorë. Ishte knasi dhe ndoani emocionet këti suksesi, bashkë me ju dhe falenderoj me dhe ju si prezentusë dhe televizionin Top Channel që gjithmonë kur kemi suksesi dhe qojmë flamurin shqiptarë, më thanë, vindë të ndajmë emocionit këtu dhe është një knarësi. Edhe mua më vjen shumë mirë dhe dëshiroj që edhe haku të shkoj të ki zoti nga ana tjetër. Se medalja e më Shqipëris duhet pasaj të ketë edhe shpërblimin për katës për se cilin prej sportizve. Kjo është një apel që bëhet sa e sa herë. Nga të konë nga analizhore, do e marim bjetër, do e kërkujem pak, po do e marim. Uroj sa më shpejt, vërtet. Për te shaka, falimderit, djarë, toke. Fort, wow, Teddy, Erkondi, shkojmë ndërprerje publicitare me tjetër të ftuar me një histori dhe me një ndjerje nga personat e tjerë ndryshe, duke e vënë në sy këtë aspekt, po për çfarë bëhet fjalë, na shpjegon pas pak vetë ai. Teddy, faleminderit.